Banor, jam prap me juve, po më dëgjani. Mërgem, spjegona tash çka ka ndodhë, masi e pam edhe klipin. Tregona çka ka ndodhë te dhoma e gjumit edhe në bar. Ardis, çka ka ndodhë, momenti që më zgabovsha, unë e kum qenën aty te dhoma e gjumit, po? Edhe tani ka arë Niki. Po, ka arë ndërko Niki, edhe s'di tash e kum nisë unë a Niki, adën kështu njerë qu, pu pa qu, adën si të bërtit, kur u bashkan gjit, se di cëli u bashkan gjit kujt, edhe ja në nisëm adin, jo 2-3 herë tham, edhe jo qatë shumë, se se po më këtu, jo, so kina bërtit. Prejko, ne, shkoj pa, kishko e ke prejk, edhe qu, pu, pa qu, okej, okay, kemi bërtit pak, s'po tham që i nuk kina full normal, o kun pak po. me një ton pak në ashtam man alt, do me thonë toni, po nuk mendoj që ju duf me bu pu pa ketë qatë tragjike. Mirë po, one mendimin të me thash aty edhe alo mendoj që pu pa ka desht, me atë ne ka prit një moment tillë që me pak me shpërthy mendje, me shpërthy. Okej. Okay. Çaja, unë për vetë unë nuk ka dukur shumë arsyeshme. Jo, se kum po të arsyeshme. Niko, më shtuan e diçka. Po po, hajde se edhe ti ke shumë i përfshimën klip. Unë jam gon iniciatori që ka shkuar ka çu pupen. Po. Për të vetmen arsye që ky kurr nuk e pranon që flan ditën. Doan kë neve në akuzën që po fleni ditën, si më akuzën e mu ta ke marrë vendin Katarine sa për gjëmë. Edhe unë i kom thonë, edhe ti flen, nuk e ka pranu. Edhe hina në dhëmë rasësht, ke edhe mërgimi aty, edhe thashë, ta qëj pupën, ti ka të zhejtë që u ka flen. Kom shku e kom qu, i kom thonë, pupa, atin si i në gjëmë, ka flen, ditë është, edhe jëmë largu, atër mësë me ka vazhdu dhe botë i jashtë. Kjo u konë vishmi i ka të zhejtë që flen, pup, ditën, po se pranën. E qka... Ose në shpeja me në zonë për dure. E qka është të keqa me flet ditën? Sa në s'ko të keqa, për kënë njëve në akuzën që flet, për vetëm nuk e prandojnë. E unë e shkohë është me në zonë aty mi thonë që në gjëmja, për shetë ditë është. Si në humor aty në kombo ato. Ti edhe mërgime e keni pas në formë në aspektin e humorit. A mu pupa u prek? Po preket kë? Pup? Hajde. Kam të drejt? Po, po, tash kime nga tregu të të si e ki përjetu këtë zgjimin. Dua të arsujetoj dhe dua të tregoj të vërtetën. Po? Në valë parë më vjen keq nga mërgimi, se si e interpretoj në fund për tha për vëmëndje, më vjen shumë keq, sepse unë mërgimin e respektova në valë parë. Gjithse si s'ka problem, prap e respektoj. Ndërsa për Nikun, është i vetëmi banor, që qoftë edhe në prime, apo qoftë edhe në shpi, nga cmon, kërkon dhe ka deklaru mbrëm, më zgaboj që unë ta flejta 12 orta edhe 2 orta i kam nga cmimi tha dhe dalë të aty ku du unë. Dalim të dalim tek... Te lutem nuk du me më ndërprej, as pak sepse nuk të ndërprejva, të dëgjova me vëmëndje ty dhe atë, okej? Okay? Të lutem. Dua të them, në momentin që unë, i kam thënë Niku që flen gjumë, i kam thënë që ka marrë virusin e Katerinës. Është shumë e vërtetë.